Natyrisht është një gjë e mirë që më në fund, jo vetëm Komisioni i Ligjeve, po edhe Kuvendi i Shqipërisë po investohet për të formalizuar edhe në dimension ligjor marrëveshjen politike të arritur në përputhje me atë çfarë ka mbajtur qëndrim Lëvizja Socialiste për Integrim prej kohësh. Sepse gati mbi një muaj e ca më parë, kur ne insistuam për nevojën e dialogut midis përfaqësuesve të qeverisë dhe të çadrës, kur ne thamë që për LSI-n është shumë e rëndësishme pjesëmarrja e opozitës në zgjedhje, sepse zgjedhjet pa opozitën do të jenë një farsë. Dhe madje kur thamë që jemi të gatshëm të ofrojmë edhe të gjitha funksionet e përfaqësimit politik në qeverisje që ka Lëvizja Socialiste për Integrim, nëse kjo e zgjidh situatën. Dhe e fundit më lejoni t'ju kujtoj edhe deklarimin që bëri zoti Ilir Meta në cilësinë e kryetarit të LSI-s, kur tha pas mbledhjes së kryesisë të LSI-s që ne jemi të gatshëm të mbështesim edhe një qeveri besimi me kryeministër zotin Rama nëse këtë gjë e pranon dhe kjo gjë kënaq opozitën. Mbetemi shumë korrekt dhe serioz në angazhimin ton për të ritheksuar mbështetjen ton të vazhdueshme për implementimin e kësaj marrëveshje, sepse në fund fundit u bë ajo që u arrit fal presionit të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe presionit të partnerëve ndërkombëtar. E para ne na vjen mirë që më në fund zgjedhjet nuk do të ktheheshin në aventurë duke u bërë pa opozitën. Pra, jemi realisht të kënaqur me faktin që opozita pranoi të vinë në zgjedhje. Jemi gjithashtu ndjehemi mirë që opozita ka besim tek qeveria me kryeministër Edi Ramën dhe nga ana tjetër është një sfidë krejt e hapur, luajale. Sot nuk ka më majorancë dhe opozitë, sot jemi të gjithë njësoj dhe kjo na bën ne të ndjehemi optimist dhe besim plot që Lëvizja Socialiste për Integrim do ta shfrytëzojë maksimalisht vlerësimin dhe mbështetjen e qytetarëve për dalë forcë parë. Të tjerët do vinë pas nesh. Faleminderit juve.